Për mua, është gjithmonë lajm shumë i mirë kur një hebre vjen në vendin ton dhe sa më shumë, aq më mirë dhe është lajm shumë i mirë, po ashtu dua të falenderoj të gjithë ata që kanë qenë të përfshirë në këtë organizim jo të lehtë, sepse sa më shumë që e njoh Izraelin, aq më shumë e kuptoj që të bësh bashkë aq shumë izraelit nuk është diçka e lehtë, edhe pse miti thotë që jeni gjithmonë të bashkuar. Kështu që faleminderit që keni ardhur e që keni sjell vullnetin tuaj pikë së pari dhe me shpresë dijen tuaj për të na ndihmuar të ecim përpara në një rrugë që e kemi çelur, duke i besuar teknologjisë së re, duke i besuar digitalizimit të infrastrukturës sonë e duke i besuar bekimit që është teknologjia e re për vende si tonat, vende të cilat janë pas, por që përmes teknologjisë mund të bëjnë një kërcim përpara dhe mund të bëjnë gjëra që ndonjëherë vendet e mëdha, shumë më të zhvilluara, shumë më të suksesshme në mënyrat e vjetra e kanë më të vështirë të i bëjnë. Dikur një miku im i dashur, profesori Ricardo Hausmann, më thoshte se vendet nuk dallojnë me njëri tjetrin në bazë të asaj çfarë zotrojnë, por në bazë të asaj që dinë. Dhe Izraeli është shembulli më i jashtëzakonshëm se çdo dallim mund të bëhet bazuar në dije dhe jo në burime. Ne besojmë fort te kjo marrëdhënie dhe kemi arsye për këtë, jo vetëm për shkak të historisë sonë, që është një histori e lidhjes së krijuar në kohët më të errëta për popullin hebre, kur Shqipëria doli nga lufta e dytë botërore si vendi i vetëm në Europë që numëronte më shumë hebrej se sa përpara se të niste lufta. Kjo së pari fal muslimanëve të Shqipërisë, të cilët morën çdo hebre si vlla e motër dhe vun jetët në rrezik për të mbrojtur hebrejt. Kjo është një histori që ne e shtrëngojmë fort dhe unë dhe qeveria ime po përpiqemi të bëjmë sa më shumë të jetë e mundur që t'ia rrëfejmë brezit të ri, jo për hir të hebrejve, por për hir tonin, jo për atë çka ka ndodhur në të shkuarën, por për mënyrën se si duhet të shfaqemi në botën që jetojmë dhe si duhet përgatitemi për atë çfarë ndodh në të ardhmen, jo vetëm me hebrejt, por dhe me të tjerët. E me qëra fjala, kur flasim për sigurinë kibernetike, e zbuluam sigurinë kibernetike në mënyrën më të vështirë, edhe një herë si rezultat i mikpritjes son. Ne ju hapëm derën disa mirave iranianëve të cilët janë në opozit dhe nuk e bëm për shkak të ndonjë motivi politik, nuk e bëm që t'u jepnim një platformë në Shqipëri të luftonin nga Shqipëria këtë regjim, e bëm sepse jetët e tyre ishin në rrezik. Dhe askush nuk donte t'i shpëtonte. Ne ju hapëm dyert, ju dham streh dhe
kemi bëm një marrëveshje të cilën e kemi ende që ata mund të jetojnë në Shqipëri, të rritin fëmijët e tyre këtu jashtë çdo rreziku dhe për aq kohë sa është e nevojshme. Megjithatë, kjo erdhi me hakmarrje nga regjimi iranian, që nuk e duronte dot këtë gjë dhe na sulmoi atë që kishim ndërtuar pareshtur me vite të tëra për të transformuar shërbimet tona publike nga një sistem tërësisht korruptiv e i zymt që u shërbente qytetarëve mbështetur në rishfete në një sistem tërësisht të shpejt, transparent, pa tarifa, që ofrohej online. U bëm një vend që 95% të shërbimeve i ofron online përmes ekraneve brenda dhe jashtë vendit. Dhe këtë synuan ta shkatronin këtë për të na çuar mbrapsht në kohën e errët të shërbimeve publike në nivelin më të ulët. Në fakt, u qem shumë të kënaqur kur pam në atë moment që Izraeli u soll si mik dhe na ofroi ndihmë. Fal kësaj ndihme dhe ndihmës edhe të miqve tanë shumë të dashur nga Emiratet, plus disa ekspertëve nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, i mbijetuam këtij sulmi. Mësuam sidoqoftë se na duhet të investojmë dhe të ndërtojmë një sistem mbrojtjeje. Dhe nuk është e lehtë sepse sistemi ynë mbrojtës duhet të përballonte sulmet e një armiku jo të lehtë, siç e dini shumë mirë të gjithë. Ndërkohë, ndërprem çdo marrëdhënie me Republikën e Iranit dhe deklaruam shtet terrorist që është. Por sot mund të them me krenari që kemi një nivel krejt të ndryshëm të mbrojtjes kibernetike dhe njerë fal bashkëpunimit me Izraelin dhe me talentet izraelite. Jemi shumë të lumtur që jeni këtu e që mund të shohem se çfarë mund të bëjmë së bashku më tej. Personaliteti i parë izraelit që vizitoi Shqipërinë ishte Shimon Peres, nëse s'gaboj, në vitin 1993. Më kujtohet sepse mbajti një konferencë për shtyp dhe dikush e pyeti. Zoti Peres ishte ministri i jashtëm aso kohe. Vini nga një vend i vogël, me një histori që në disa pjesë të vetat ngjajnë me historinë tonë, sepse keni qenë një vend mjaft rural, tashmë jeni bërë një vend shumë i fortë. Çfarë këshille do të na jepnit? Shimon Peres tha diçka që unë nuk e harroj kurrë. Tha, nuk mund t'ju jap këshilla, po thjesht një kujtesë. Mund të bësh omlet nga një vezë, po nuk bën dot një vezë nga një omlet. Historia jon e ndryshimit dhe e ulje ngritjeve ka qenë histori të bërit omletave dhe përpjekje për të nxjerrë vezë prej tyre, kështu që kemi bërë gabime, kemi mësuar nga gabimet, jemi përpjekur të bëjmë më mirë. Dhe unë besoj se
Kjo marrëdhënie që unë dëshiroj të forcohet dita ditës me vendin tuaj dhe me popullin tuaj, përmes saj mund të shmangim disa gabime dhe mund të mësojmë më shpejt si të bëjmë omletat. Me qëra fjala, shijojeni ushqimin ton, shijojeni mikpritjen ton, mos harroni kur që për hebrejnë Shqipëria është shtëpi dhe dëshiron të mbetet e tillë dhe çfarëdo të mund të mendojnë shqiptarët për tema të ndryshme, për politikën e tyre, për qeverinë tuaj, ka një gjë që është absolutisht e sigurt dhe Galik ambasadori mund t'ua garantoj që nuk ka antisemitizëm në Shqipëri dhe hebrejt janë gjithmonë të mirëpritur. Kemi parë po kështu dhe me kënaqësi të madhe rritjen me 700% e më shumë të vizitorëve hebrejnë që vinë në Shqipëri. Natyrisht, është më shumë se 700% e një shifre që ishte gati në zero, por ne shpresojmë që të vazhdojmë. Kemi më së fundi një fluturim të drejt për drejt dhe shpresojmë që të kemi edhe më shumë shkëmbime e vajtje ardhje në ju. Ju falenderoj shumë dhe ndihuni si në shtëpi. Le të bëjmë çfarë të mundemi së bashku. Ne duam të mësojmë prej jush, të bëhemi më të mirë.